Questi documenti që këtë donë që shtë bje e kam bërë karitasi. Pas më shumë se 2 viteve pas tërmetit të nëntorit 2019, tre familje në Kalmete Shënkoll të Lezhës kanë hyrë këtë fillim prilli në shtëpi të reja. Banesat nuk ishin pjesë e programeve rindërtuese të qeverisë, por dhurate karitasit shqiptar dhe ati italian. Dorëzimi i çelësave të pronarët u bë përmes një ceremonie ku të pranishëm ishin përfaqësues të institucioneve fetare dhe autoritete vendore. Është një shenjë bamirësie, një shenjë që tregon se vetë duke qenë së bashku mund të ecë përpara. Edhe gjithçka e mënyra për të falendëruar ata që na kanë ndihmuar është që të jemi njerëz të mirë, të bashkunojmë, edhe që të vlerësojmë e të jetojmë sa mirë duke punuar me djerës edhe me ndeshmeri. Gjej rastin që të falenderoj edhe një herë Karitasin shqiptar dhe Karitasin italian nëpërmjet Karitasit Pulës që sot janë këtu për gjithë ndihmën që na kanë dhënë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne, sepse në ditë më të vështira ne kemi miqë të mirë, kemi njerëz që nuk bëjnë se hirë, por vinë dhe kontribuojnë që plagët aty tërmeti të shënërohen një nga një. Dhe nuk është e vetëm shtëpi që Karitasi po bën, në gjithë Shqipërinë janë shumë shtëpi, në Lezhë janë 8, dhe nuk kam fjalë veçse t'ju them që shumë faleminderit për gjithçka keni bërë për ne dhe t'ju them që Bashkia Lezhë gjithmonë do jetë një partner serioz me ju për të krijuar gjithë detyrat e nevojshme për çdo shtresë nevojë, për çdo rast, sepse fundi fundit ne kemi për detyrë këtë, por kur kemi edhe miq të mirë në krah, atëherë situata e zgjidhjeve bëhet akoma më e lehtë. Afro 50 pallate dhe 800 banesa individuale u bën të pabanueshme duke lënë pas tre me qendra familje në bashkinë e Lezhës, një ndër më të prekurat nga tërmeti. Kisha katolike prej muajsh po finalizon ndërtimin e shtëpive duke bërë shpërndarjen tek personat përfitues.